Profesor Shezai Rokaj, faleminderit që jemi bashkë në këtë program për të folur për gjuhën Shqipe. Fakt për gjuhën Shqipe prej nxënësve të vegjël, po edhe disa problematika që her pas here fillojnë të jenë diskutim në hapësirën publike, sigurisht duke u kapur edhe nga eksponentë të lartë të politikës, por në fakt për hirë vërtetës në këto të paktën 20 vitet e fundit, kur është kthyer vëmendja nga gjua Shqipe në hapsirën publike, sigurisht kanë ngelur vetëm në nivel deklaratash dhe janë vetëm individ si ju dhe shumë studiues të tjerë ata që kanë bërë ndërhyrjet e tyre. Unë do të jam fakt të bëja një pyetje të parë të shpejt, por jo për të ndalur ekskluzivisht tek abetarja mbar kombëtare, se abetare ka pasur gjithmonë, ndonëse se kanë qenë tekste alternative, po a do të ndikoj një abetare e tillë që ne të kemi një Shqipet njësuar ku do në trevat ku jetojnë Shqiptarën, Malëzinë, Macedoninë, Kosovë, në aty ku jetojnë pakicat të tjera në Serbi, fjala vjen Luginë dhe Preshevës? Çështja e gjuhës Shqipe është shumë më madhe se sa thjesht një abetare. E para njëra abetare unifikuar, siç pretendohet, në vitin 2012, ne edhim shumë me rastin e 100 vjetorit, ka pasur një abetare të miratuar, po kështu politikisht nga dy qeverit, dhe me synime mbarkombëtare, e tjera, e tjera. Pra, që kjo abetare ta unifikoj, kombin, më duket një pretendim shumë i madh, sepse çështja e gjuhës nuk është thjesht çështje tekstore, sido që shkolla është një faktor shumë i rëndësishëm. Para duhet që të investohet shumë në gjithë tekstologjinë shkollore, në mënyrë që ajo së pari të përgjigjet pritshmërive të audiencës, ta themi të fëmijëve, ta në kushtet e reja. Së dyti, gjua standarde për cilën flitet nuk është një dukuri që mund të vendoset me një të rënd lapsit. As me një produkt, si që është një abetar. Sa do e mira, po e diskutush me që tjetë. As me një produkt. E para nuk e kemi parë këta abetare. Sepse kjo bë shpejt e shpejt, u bë për 3 muaj, që nga muaj shkurt kur ha programi, duhet ta shikojmë, ta testojmë. Duke qenë se kam qenë autor, bashkautor i abetarës parë, e di fort mirë se çfarë mundi edhe përkushtimi kërkojnë tekstet të kësaj natyre, sepse s'është thjesht çështje gjuhë një abetare, çështje kulture, është çështje perceptimi e shumë gjëra të tjera, unë nuk dua të ndalem këtë gjë. Unë dua të them vetëm këtë që shumë mirë, një abetare, shumë mirë që të ketë tekstet kësaj natyre. Ju e dini fort mirë që ne, bashkë me kolegen Kananaj, sapo kemi realizuar dy fjalor të përshtatshëm për vizionin, për moshat e vogla, se si mësohet, aty ku mësohet gjua. Pra, sa më shumë produkte të ketë kësaj natyre, aq më mirë është. Por çështja e standardit është çështje që ka të bëjë me lëvizje të mëdha gjeopolitike, të daljes shqiptarëve nga enklavat, nga territoret ku ata ishin më parë, që vinte për shkak të coptimit kombëtar të trevave shqiptare, një dukurie pazakont në Europë, apo edhe çështje që lidhen me dekomunistizimin. Gjua Shqipe ka probleme të rëndësishme sot për të dekomunistizuar në kuptimin e perceptimit të botës. Nuk mjafton të çlirosh një fjalor të 84-s apo të 80-s nga gjitha i perceptim, ku për shumull, antiklerikal nuk mund të egzistoj në një fjalor. Një shoqëri, si jona sot. Ne i shpikëm, i dham gjuhës gjëra që gjuha nuk mund të kishte, apo anglez, armik, imperialist, që lidhet me kuptimin imperialist. Pra, gjë e parë është që ne duhet të çlirojmë gjuhën nga mendësia totalitare.
jo thjesht në mënyrën e të përdorurit të saj, po në mënyrën e të mësuarit. Por në mënyrën e të mësuarit të saj. Sepse mendësia totalitare do nëzdojmë ne është reflektuar në gjuhën i mënyrën së një tjetër. Dhe ajo, dashur pa dashur, zë vend edhe në mënyrën e komunikimit politik dhe publik. E para, e dyta, ka një problematik shumë të madhe me gjithë këtë hapjet madhe. Dhe ne duhet jemi po aq të hapur sa që gjuhën e kanë hapur vetë folësit që e përdorin. Sepse gjuhëtarët nuk bëjnë gjuhë, as politikanët nuk bëjnë gjuhë. Bëjnë politikë gjuhësore. Bëjnë politikë gjuhësore, por duke marë parasysh si gjuha ashtë. Gjuhëtarët, studiuesit modern, sot, e kanë të përcaktuar, nuk kanë për detyrë të thonë njerëzve si duhet flasin. Mësuesit, po. Po gjuhëtarët studiues thonë, gjuha Shqipe ka këto priri. Dhe mbi këto prirje, zhvillimi duhet të standardizohet. Pra duhet shkojnë tek natyrshmëria e përdorimit të shqipës për të bërë rregullat dhe për të diktuar mënyra korrekte të përdorimit. Ajo që na duhet sot për te, ta themi, formulave për standardizim, ristandardizim e tjera, unë mendoj që më shumë se kaq ne na duhet mirë sot të studiojmë ku po shkon gjuha Shqipe. Gjë që në fakt është studiuar shumë pak profesor, dhe kjo është një pikë shumë e rëndësishme që duhet ndalemi, se lidhet direkt edhe me mënyrën se si fëmijët po i afrohen Shqipes. Pra, vështirësi të jashtëzakonshme të fëmijëve në moshë shkollore, të cilët e marrin tekstin e gjuhës Shqipes, sa do i mirë që të jetë ai, dhe gjejnë aty, po themi, duket sikur përplasen me një mur, sepse ndoshta informacioni që ka brenda teksteve nuk përputhet mbase me kërkesat e tyre, me nevojat e tyre, me interesat e tyre, me nivelin e njohurive të tyre. A ka studime për këtë gjë? Ka studime, po shumë të pakta. Gjuhët standarde nuk mbeten të ngurta me platforma dritshkrimore qoftë edhe ato të 1972-shit. Sepse vetëm gjuhët e vdekura nuk zhvillohen. Gjuhët e gjalla evoluojnë. Ju përgjigjen kërkesave të njerëzve. Shihni se ç'ndodh sot me gjithë të zhvillim teknologjik, të hapjes së shoqërisë shqiptare, të hapjes mendësisë, të lëvizjes. Se gjuha është një dukuri që shoqëron idet, shoqëron mallrat, shoqëron perceptimet e njerëzve. Lëvizja e njeriut bashkë me idet, mallrat, me gjithçka, bashkë me të është mbartësia e tij e domosdoshme e kahershme që është gjuha. Kështu që ne na duhet që ta studiojmë gjuhën sot nga pikpamja e mënyrës se si e përdorin shqiptarët. Sepse ne nuk mund, as mund të mbajmë një standard të kahershëm që u mbështet në ato rregulla që ishin atëherë, madje unë ju them që edhe në Kongresin e Drejtshkrimit shumë dukuri u lanë për të parë në perspektivë. Edhe janë të shkruara, edhe janë të dokumentuara. Kështu që ne edhe duhet pushojmë së rëni kampanave të mbahet me do e mos platforma drejtshkrimore 72-shit, edhe nuk duhet nxitojmë të nën efektin e asaj që na rrëmben shpeshherë populizmit të bëjmë lëvizje të pa mençura, të pa menduara të në gjuhën standarde. Është momenti që ne të shikojmë mirë ç'po ju ndot shqiptarve si në anë të tjera që i studiojnë studiuesit e tjerë, për ne gjuhëtarët në pikpamje të gjuhës. Cila mendoni ju? Ju jeni në kontakt, do me thënë, në disa sfera, profesor. Jeni autor tekstesh. Pra, arrini, mundeni që ta keni këtë lloj perceptimi, sepse ju duhet për shkak të këtij dimensioni profesional që keni. Nga ana tjetër, jeni profesor universitar edhe përgatisni mësues të gjuhës Shqipe. Pra, ku mendoni që çalon po themi ky mekanizëm që nuk funksionon, që këtu kemi fëmijë që nuk e mësojnë dot si duhet, shqiptarë që nuk e përdorin dot në mënyrën më të mirë të mundshme, dhe shkojnë pastaj në fraza që
Shqipja është në rrezik, përdorimi i Shqipes kuptohet në sferën publike, është në kushte të mjerueshme, të diskutueshme, etj. Mund t'i vëm epitete pa fund edhe se cili për tyre në base mund të qëndrojë. Janë një kompleks faktorësh. Para, ne nuk mund të pretendojmë që në 50 vjet nga Kongresi i Drejtshkrimit dhe 30 vjet, sa bet, 32 vjet nga përmbysjet e viteve në vitet 90, apo sa ju bë 14 vjet, Kosova që është e pavarur, pretendojmë që të kemi një gjuhë të njësuar në një arqipelag trevash, po e quaj kështu sepse kështu ka qenë të coptuara, ishush, ti unifikojmë, të unifikojmë, të vetë unifikojmë. Në një vend që, ta themi kështu, ne nuk jemi nga shoqëritë më të pasura për të investuar në fushën ekonomike, në fushën shoqërore, e shumë tjera. Po ju them një shembull që Gjermania ka 95 vjet që po merret me unifikimin e gjuhës gjermane. Pra, për ndryshime në standardin e saj. Dhe është një proces që vazhdon. Është një proces, biles, kur kanë vendosur, kanë thënë prit se do të duhen edhe 10-15 vjet që të mbahen të dy variantet, edhe drejtshkrimi i vjetër dhe drejtshkrimi i ri. Nuk ecet me shpejtësi marramendse siç ecin dukurit e jetës. Ne duam s'duam nuk kemi mundësi dhe është e pamundur që të themi forcëve pse përdorin fjalë tuaja. Pse? Sepse pragmatizmi përmbietes i paraprin, prevalon, si thoni ju, i paraprin, si thua, aftësisë imunizuese gjuhësore të gjuhës anë. Dhe sa më problematika të kësaj natyre të përvetësimit të gjuhës anë dhe të përvetësimit të standardit saj, të ketë shoqëria aq më tolerante bëhet ajo ndaj trysnisë fjalëve tuaja. Por shpeshherë vetë gjuhët në kushtet e hapjes shoqërive zhvillohen për shkak të faktorëve jashtëgjuhësorë. Do me thënë, ne nuk mund të themi që fjallën kek s'duhet ta kemi në fjallor. Se kek, hëngra kekun, ne nuk mund të themi që arë kokosi apo këtë unë avokado, të mos se përdorim të një gjuhë. Ka mjaftë fjallë që sot janë futur dhe kanë zënë vendin e tyre. Të gjitha gjuhët këshu veprojnë, s'ka gjuhë të mbyllura. Tani, qasjet e gjuhëtarve dhe të politikanve, në radhë parë është duhet të kuptojnë çfarë po ndodh. Të mos bëjmë lëvizje të nxituara. Në vitin 1972, është e vërtet që, ta themi, natyra gjuhësore e kombit shqiptar e donte dhe do e mos që ne të kemi një gjuhë të përbashkët. Por, imaginoni, për shumë në ato kushtet të coptimit shqiptarve, se si ne mund të pretendonim të kishim një gjuhë standarde të shtrirë. Dhe u hodhëm dhe tham idealizmi kombëtar i parapriu një realizmi shkencor. Kushtet shqiptare nuk e kërkonin dhe nuk mund të realizonin në këtë coptim një gjuhë standarde. Gjuha Shqipe në Malëzi, në ish Jugoslavi, të themi këshu, në Preshev, Bujanovës dhe Kosovë, në Macedoni ishte në trysnin e juve tjera. Dhe të pretendoje që ti mund të arrije shumë shpejt një gjuhë standarde të unifikuar, është si kur retin të bësh katror. Dhe në kaq pak kohë. Pra, t'i lëm këto teorit. Nuk mund kemi më standart as duke përmirësuar 72-shin, as duke bërëndreqet 72-shin, duhet presim që gjithë kjo realitet të prodhoj qëndrushmëri. Dhe vetëm në këto raste, ne mund të ndërmarim reforma komplekse, efikase, që të shërbejnë gjive, dhe të mos mbetemi pastaj shqiptarë duke u zënë veriu me jugun. Sigurisht që të gjitha këto që sqaruat profesor janë problematika që në fund të ditës pasqyrohen tek mënyra se si shqiptarët e përdorin gjuhën shqipe, pa diskutim.
Po, ajo këmbana e alarmit që bie vazhdimisht, ju sigurisht studiuesit i keni rënë më shpesh edhe e keni për detyrë në fakt, po që Shqipja është në rrezik, nga çfarë është Shqipja në rrezik? Pse nxënësit shqiptar, pse shqiptarët sot të profesioneve të ndryshme nuk arrin dot që ta përvetësojnë Shqipen në ato nivele për ta përdorur atë në mënyrën më korrekte të mundshme. Kur vjen fjala, sigurisht në hapësirën publike në të folur, po pastaj kalojmë edhe në shkresa, në gjuhën e shtetit, në atë që mbetet e shkruar, në dokument, në historinë e institucioneve në fund ditës. Shiko, koncepti gjuhë në rrezik është një koncept edhe shkencor dhe në thelbë ka disa shkallë, disa nivele, unë sa po kam botuar diçka për këtë çështje, por gjuha është në rrezik kur nuk ka folës. Gjuha Shqipe nuk priti shtetin shqiptar që të mbijetonte që në kryet e erës deri më sot. Ne nuk e ndalojmë dot gjuhën dhe njerëzit të hapen. Ajo që mund të bëjnë shoqërit është që, sidomos kjo shqiptare, që të le propagandën sa në institucione edhe në politikë. Kryeministri, kur herdi para 10 viteve, ishte i pari që ngriti një problem dhe unë e përkraha në atë kohë, që administrata duhet di të shkruaj Shqip. Të bëjmë pyetje, ku jemi sot? Shkruan Shqip? Pra, të rikthehemi, problemit, nuk është problemi për të evidentuar çfarë të shkon. Problemi është për të evidentuar çfarë bëjmë. Dje ishte një kongres, u arsimoro quajte. Unë jam shkenstar, vërtet a ju bëte palati i kongreseve, se ashtu është quajtur, por kongres arsimor do të thotë që të ullet një platform arsimore nga studiues. Dhe të ngre problematika çfarë duhet bëhet në fushën e arsimit. Sigurisht që asgjë se pengon kryeministrin të japë, si thua, mesazhe. Por, kur mesazhet zën vend në katedra, në akademi, në politikën, tek politikë bërësit, si që janë drejtoritë arsimore, tjera, tjera, to zën vend. Bje fjala, që ti bje ta përmbledh. Ne nuk e dim, apo i trajnojmë, apo jo, mësuesit që po na ikin. Mësuesit e gjuhës Shqipe, para se sa të themi, flisni mirë Shqip, do të themi, çfarë mjetesh duhet garantojmë ne që të mos na ikin, mësuesit e mirë. E dyta, çfarë mundësish trajnimi u bëjmë në atyre në praktikumin dhe kulturën e gjuhës Shqipe, standardit gjuhës Shqipe. Kemi, po i trajnojmë, jo. Gjegjesh, jo. E treta, në qoftë se ne kemi një administrat, apo trajnohet, se s'është problem, problemi t'i japësh provim. Boll i japim provime. Universiteti i Tiranës jep kultur gjuhe, pra gjuhën Shqipe, jo thjesht tek histori filologjia. Ne kemi punuar fort, bashkë me kolegët në atë kohë, rektorin, kështu që ta përhapim si thuash, të japim mundësi për vetësimit gjuhës Shqipe, nisur nga këto problematika, edhe në fakultete që s'kan lidhje me gjuhën Shqipe. Në fakultetin juridik, në fakultetin shkencëve të natyrës, në fakultetin shkencëve sociale, tek gjuhët e huaja, fakulteti ekonomik, e kështu me radhë, në atë kohë edhe tek mjekësia, pra, çfarë duhet bërë? Është mirë që kultura e gjuhës, me qënë se Shqipja ka shumë pak kohë që rregullat e drejtimit janë vënë. Nuk mund të ecim me të njëjtën mendësi si që janë gjuhët e tjera që kanë 2-300 vjet kulturimi në standard. Pra, ne duhet të veprojmë sipas problematikave që kemi. Dhe që të formësohet një gjuhë e njësuar, një standard, duhet të investuar tek mësuesi, duhet të investuar tek tekstet. Tekstet kanë shumë problematika. Shpesherë fëmijët tanë, Anisa, janë më të avancuar i mërzitim në me tekstet tona. Ne zgjedhim pjesë leximi
gjëra që ata mërziten. Nuk ja bëjmë shkollën qejf, se u përdor dhe një diçka nga kryeministri. Ata duhet vinë me qejf, jo ta kenë shkollën hall, të qajnë për të vajtur në shkollë. Ajo që quhet shkolla digitale nuk është të futësh në kompjuter tekstet që i ke prodhuar me shtyp. Shkolla digitale është që sillësh fëmijëve çdo të re që vjen. Në qoftë se ne shkollën digitale e kemi kuptuar që të prodhojmë në kompjuter tekstin e gjuhës të abetares, kjo është çmenduri. Shkolla e së ardhmes, ishte ministrja Nikola në atë kohë, shkolla e së ardhmes u quhet. Po ku janë? Do me thënë, ku është ajo shkolla digitale e së ardhmes? Ato 60 shkolla, çfarë u bë? Fëmijët nuk ishin internet. I morën ato tabletet, u kthyen në kështu për të luajtur me njëri tjetrin. Jua Shqipe nuk mund të ndërtohet dhe nuk mund të bëhet ex katedra. Nuk mund të bëhet në tavolinë. Nuk është gjua mjet tavoline. Mund të jetë mjet pune. Gjua është si vetë qenia njerëzore. Vjen natyrshëm. Njeriu e merë atë si pas nevojës që ka. Në mos mori fjallën Shqip, do t'i futet fjalla e huaj. Ajo që është themelore, është që, qfarë? A kemi mundësi të ujapin të ledzojnë sa më shumë fëmi tanë? Të ledzojnë letërsi, të përkëthyër, letërsi Shqip. Në qovë se ne nuk i kulturojmë, nuk i mësojmë me dashurim për ledzimin, me dashurim për librin, me dashurin për bibliotekën, me dashurin për të zbuluar rajonin, për të zbuluar vendlindjen, për të zbuluar sitet historike. Ne rritëm fëmi në ajër, proletarë në gjithë vendeve bashkohuni, jo shqiptarë. Shqiptarë do të thot t'jesh në vendin tëndë, në zonën tënde, e parë të njohësh cilat janë sitet arkeologike të tuat, cilat janë veshje, cilat është mënyrë e gatimit. Nuk është gjua, prandaj, ka rëndësine, do më dhënë, është dëshmi e qenjes, e vetëritjes qenjes. Sepse në të nuk është thjesht të folurit, stilemat që ne përdorim. Gjua, në ratë parë, është vetë qenja njërzore. Nuk mund të kuptohet pa të. Dhe si ndërtohet kjo qenja njërzore, ndërtohet në gjithë atë gjithnajën e vetë. Gjua përvetësohet mirë kur ajo rri mirë në shtratin e vetë. Në shtratin e vetë të perceptimit. Dhe jo thjesht në mënyrën se si ti duhet përdorësh ngurtësish rregullat e drejtshkrimit. Tullio De Mauro le një porosi kur foli njëherë, mbajti një konferencë për Shqipërinë. Mos mësojmë kur fëmijëve standardin, thoshte, duke u rënë me thupra duarve për gabimet që bëjnë. Po si duhet mësuar standardi, pra? Për mes këtyre mënyrave të tërthorta që ju tha? Standardi mësohet sa më shumë trajnime për mësuesit, sa më shumë leximi për fëmijët, sa më shumë kulturim në gjuhën ëmtare, sa më shumë pranë vendlindjes që të njohim ne vendlindjen tonë. Kemi jo njohuri abstrakte, që si kuptojmë, po njohuri të prekshme. Të mësosh se si ti ha bukën dhe të arruesh bukën, duhet mësosh si mbilet, si mbin fara, qëfar kujdesi duhet për të gjatë kohës, si korret, si shihet, si bluhet, e këshu me radhë. Pra, gjua këtë gjëka, pikërisht, ajo nuk është abstrakte, nuk është, të themi, jashtë qenjes që e përdorë. Ta afrojmë gjuhën bashkë me tek qenja njërzore, tek shqiptarët, si të rrish shqiptarëve aty. Por ne mund të themi edhe i kalbur, edhe themi nuk lejohet i kalbët. Po pse s'u lejohet ka i kalbët? Gjuhëtarët nuk bëjnë gjuhë. As politikanët sa më pak. Politikanët po dhanë investime, e kanë kryer detyrën. Të japin investime, të ashtojnë buxhetin për arsimin, përkatësisht edhe për gjuhën shqipe, mirë të veçantë. Çdo gjë që bëhet, edhe prej tyre duhet përshëndetur. Unë nuk jam nga ata që marë ata, si thua,
nderoj vetëm punën time, unë nderoj çdo punë të vyer që i shërben gjuhës dhe shoqërisë shqiptare. Por jam për këtë 50 vjet nga Kongresi i Drejtshkrimit janë shumë pak për të pretenduar një standardizim. Së dyti, një shoqëri shqiptare e coptuar kaq shumë dhe nën doktrinën komuniste të një perceptimi publik të caktuar ka nevojë të ridimensionohet. Dhe në këto kushte ajo që mund të kërkohet është po, të zbatohen në shkollë dhe kudo në administratën e shtetit aty ku gjuha standarde përdoret, në media fort këto rregulla që janë. Ty të bëhen studime për të kuptuar se për shkon për do jemi. Pas të cilave ato studime nxjerrin problematika, pas cilave mund të ndërmerret një reformë e dobishme. Shqipja është në një hapësirë të re. Sa më pak vendime, sa më pak vendime, sa më shumë punë. Punë në të lexuar, punë në të studiuar dhe vetë gjithë kjo do të na shpjerë drejt një ri standardizimi, po drejt një unifikimi siç pretendohet të bëhet me emërtesën abetare unifikuar. Që s'do ta bëj dot. Abetaria ai është thjesht një tekst. Po mund të jetë unifikuar kur njerëzit janë të unifikuar. To janë mira në politik. Një abetare unifikuar janë dëshira. Si unë s'dua të jenë si ato dëshirat e Kongresit Drejtshkrimit. Sa tërë e thanë, gjuha mbi dialektore, e unifikuar do të thotë mbi dialektore. Çdo standard është mbi dialektor. E thash. Kështu që abetare unifikuar nuk mund të jetë në qofë se shqiptarët nuk shkojnë në një geopolitik perceptimi të njëjtë, në një administrat funksionale të njëjtë, në një komunikim publik, mediatik të njëjtë, por këto nuk vinë me urdhra. Këto janë procese. Ne proceset duhet i lëmë të rrjedhin dhe duhet t'i studiojmë në mënyrë që kur i ndërmarrim reformat, ti mos i bëjmë më siç po bëjmë ligjet ala shqiptarçe apo duke imituar të tjerët, kur realitetet tona nuk u përgjigjen. Përsëri shumë faleminderit që ndam bashkë këto shqetësime në fakt për gjuhën shqipe. Do të jemi pas pak në pjesën e dytë, do të flasim specifikisht për problematikat ndaja që ka me tekstet shkollore dhe të ndalemi sigurisht në mënyrën se si nxënësit e mësojnë apo nuk e mësojnë dot gjuhën shqipe.